يديد بيديد نيري بيشوق غيثا يا رسول الله ربنا قريب فنناجيه أم بعيد فنناديه أويدر غوري الله زطئين أشت آفر أتي لوتا ممزة أولت أبو أشلاك ذكا نبويت تنغريس مزان بيامبري صلى الله عليه وسلم أشتي ديري سازبريتي أيتي الله تز وجل كويثوت وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أكو تبيسم روبريت برموا ترغوي واتير سأونيم آفر إبرجيجم لوتي استلوت سيكوراي ملوتت إن آيتين تيتر كورانور الله عز وجل ثوت وقال ربكم ادعوني استجب لكم ذا زطيو ويكبر ثيري ذا كهان أوي روبريت مي لوتموني صند الله برمى لوتيت إن حديث بيامبري صلى الله عليه وسلم كثان ليس شيء أكرم على الله عز وجل من الدعاء نكا جمع في سنيك تك الله سبحانه وتعالى سلوت يد دعايا إن ثاني تيتر ثد بيامبري صلى الله عليه وسلم متغرتت الله تبارك وتعالى هيد روهت نسن يرزد نكالوسنا الله أكبر أي الله إماث تبارك وتعالى kupron e qijeve dhe tokës është në dorën e ti, ai nuk ka nevoj për ne, ne imi nevojtar për atë, me gjitha të, ai subhanu e tale hidhërohet, nëse njeriu nuk e lutën atë. Tregon njeri për djetarëve, thot deri sa një ditë për ditëve, më falë një deri sa një natë për netëve, isha duke ecë në për rrugët e Kairos, kryqitetit e Egjiptit, thot në orët e vonat e natës, e bash një gjami me dritat e ndezur. Edhe thash, kohë e pa përstaqme, mes t'i natës, nuk është një kohë namazi, a thu valë kush i ka hapë të drita. Thot ina në gjami, edhe të pash një plak, i cili në seqde, lutështe duke thënë, o Allah, të lutëm më ndihmo, ja Rabb. Të gjithë dirë të dunjas më e mbyllë, kam betë vetëm dira yte, o Allah, të lutëm ma mundësot më pakush borgjë. Pasi që e përfundit i namazin, jo afrova, thot edhe për këdele dhe i thash, Or miq, që është alerit? Thot orë biri im, e kom një poqë. Pëllari, thot, këkush nuk më ndihman. Nesë në ora në në më tjesë dhërë të paguj. Thot, e trokes dherën e Allahut a zëgjit, dhe imi bindëm sa i të më ndihman. Pasi që i ka martë të gjitha sebebet. Thot, ki hoqë a i thash, vëllahi, në kom mundësi që të ndihman. Për këtë shumë borgji që e ke, mirë po vazhdo në lukti dhe dua. Thot, dhe vazhdoj, e më pushova në një qështë të gjamis, dhe e risa e të kohë namazit sabahut, edhe njërzit në gjami për të falë. Kur edhe hoqa, thot jasë e gjami e më njofti, edhe më dha mundësin që të dalë unë ima. Pasi që e përfundova namazin e sabahut, kur janë dikush për i kalon safet e muslimanve, edhe më afrohet edhe thot, o ti hoqë, e kam thot një zeqatë, që një javë, thot e kom ponu, thot vëllahi nuk di së kujtja ja. Thot vëllahi, thot i thash, so shumë e këti zeqatit. Kur ma të regoj, thot vëllahi, shumë, e zeqatit ishte shumë, e ati njëriju që ishte dhe vërtan për të pago poqin, nesër në ora në më gjësë. Filovë, thot të qajtë, dhe thash, Allahu Akbar, njëzit të pranishmi dhe gjami i thanë, qishë që ti të këbir, qishë që ti, qka jenë gjithë të lotë? Kur e të regova rastin, të gjithë fillon të qajtë. E pastaj dhe të lezova jetin e Allahut ku thonë në Kur'an Emme ju gjibur muhtarra i dhe dea E kush i përgjigjet lutjes të nevojtarit kura je lutën posë Allahut subhane Mirë po vallaj o njërës Ne nuk e njohim Allahut dhe madhërin e ti E qëtish me njëri i cilje beson Allahut dhe të ketë frik fukarallokun E qëtish me njëri një djalosh i cilje beson Allahut dhe të ketë frik të ardhme E qëtish me njëri i cilje beson Allahut në zëvëgjel dhe të ketë halë dhe probleme në jetë dhe nuk djetë i zjedën ato. Tërgohet gjithashtu një rast, të cimin personalisht e kam digjon nga njëri për djetarve në Medine, thot para disa viteve në Medine erë një djallosh Gjerman i cilë e kishte pranu islamin. A i djallosh o ju vlëzër kishte lindë me të meta nuk mundi që të ecte. Dhe si e til u rritë dhe u zhvillua në shëqerin e ti qdoher i nëshmurë. Mirë për një ditë për ditër u takumë me një musliman, dhe në bised a i besitari e thiri për në pene Allahut, dhe ki djaloshi shpërhu të shi që të akonon islamin.
Shkon në qendrën islamike, siç e dinë në Evropë, ka qendra islamike, xhamia, që ta pranon islamin para Hoxhës. Mirë, pas një kohë ju vëllezër, pasi që ai ishte kujdesesh me të madhe për këtë qendrën, vëllezër dhe besimtarët që ishin aty, shprehën dëshirë që këtë njeriu, në shenjë respekti, që pa bëjnë një umbre, shkon të viziton qafën edhe Medinën e bukur. Thot këtë jaloshin Gjerman, shkova dhët në qafë, inë në shtëpinë Allahu Subhane, a ndihmëtari inë më afroj deri afër qafës, edhe thash, o Allah, o ti cili më shpëtove nga kufri dhe iman, nga kufri dhe iman, o ti cili më nëzore nga rësira, mos besimi në dritën e imanit, ja, Rabbel Alemin, tërgoj fuqin tënde, ma këtete e curit. Thot, Wallahi, në momentët e ndjeva në vetën time, se po më vini indzir nga kambët, dhe fillova ti lëviz ata për herë të parë në jetë. Me po nga turpi për arsye se kishte njerëz shumë në qafe, i thash ndihmëtarit më nxjerr nga xhamia. Edhe thot vallahi fillova të eci. Po ju vazhdi, pse kam mundsi ti dikush të dishon në fuqinë e Allahut? Kur Allahu është ai i cili lëviz në lind, dilli nga lind edhe në perëndim. Ai është i cili krijoi qiellin edhe tokën. Ai subhanehu ve teala ka mundësi që të më ndihmon.